Ministri i ekonomisë Valon Saracini sot zhvilloi një takim pune me përfaqësues të Odës ekonomike të Stambollit dhe me kryetarin e Këshillit për Bashkëpunim të Jashtëm Ekonomik. Qëllimi kryesor i takimit ishte për diskutuar mundësinë e hapjes së një zone të re ekonomike për komunën e Likovës, Kumanovës dhe Haraçinës, që do bëhet qendër për eksportin e produkteve turke në tregun evropian. Ministri Saracini përshëndeti idenë e hapjes së një zonë të tillë. Qeveria ka dhe një kontribut të madhë në përmisim të klimës për investime në Maqedoni, kemi infrastruktur të mirë, shumë stimuj për investitor të huaj dhe të rëndësishëm, kemi kuadër cilësor të punës, thekson Saracini, duke shtuar se për ndërtim të një zone të re, vetëm për kompani turke. Vend ideal është lokacionin ndërmjet Kumanovës, Likovës dhe Haraçinës, për ndërtim të cilës ekzistojnë interes shumë i madhë edhe drejtues të këtyre komunëve. Investitorët turk theksuan se në zonën e Likovës në të cilët synojnë të ndërtojnë 20-25 fabrika, të eksportojnë prodhimet tona në Evropë dhe në Maqedoninë e shohin si vend të favorshëm. Fushata për zgjedhjet prezidenciale të caktuar të dielën me 13 prill përfundon sonte në mesnatë. Nesër është heshtja zgjedhore, ndërsa për shkak të zgjedhjeve, sipas vendim KSZ-s, ndërprerja dytitore do ketë fushat për zgjedhjet e parakoshme parlamentare. Për herë të parë këtë vit në zgjedhjet prezidenciale, do ketë mundësi të votojë dhe diaspora, qytetarët e Maqedonisë të cilët punojnë dhe qëndrojnë jashtë vendit, ndërsa janë paraqitur për votim, si dhe personat e zhvendosur brenda vendit, të borgosurit, të sëmurit, të pamundurit të ushtarët të cilët gjendet në burg shtëpiak, do votoj nesër një dit para zgjedhjeve. Qytetar votën e tyre mund t'a japin për kandidatin Gjorgje Ivanov VMRO DPMNE, Ilias Halimi PDSH, Stevo Pendarovski LSDM, Zoran Popovski, kandidati Gromit dhe koalicionit të saj. Të drejt vote si pas listës së vetme zgjedhore në zgjedhjet e pesta prezidenciale të dielën kanë 1.779.572 zgjedhës. Në certifikatën e posaçme të votuesve të cilët gjendet në listën e votimit, janë regjistruar 1.707.228 votues. Numri përgjithshëm i votuesve të cilët gjendet për punë dhe qëndrim të përkohshëm jashtë vendit, është 70.305, ndërsa prej tyre të drejt vote kanë 8.332, të cilët janë paraqitur për votim. Në njësinë zgjedhore, 7 Evropa dhe Afrika janë paraqitur për votim, 5.892 shtetas të Maqedonisë. Në njësinë zgjedhore, 8 Amerika Veriore dhe Jugore, 1.426. Në njësinë zgjedhore, 9 Australia dhe Azia, 1.014 votues. Të mërkurën në KSZ votuan 294 antarë të këshillëve zgjedhore, të cilët do zbatojnë zgjedhjet në diasporë. Të shtunën do votojnë 1.706 të burgosur, 39 persona të zhvendosur brenda vendit, si persona të sëmur dhe të pamundur. Votimi fillon që nga ora 7 dhe përfundon në ora 19. Zgjedhjet prezidenciale do ndjekin 8.325 vëzhgues vendor dhe 326 vëzhgues të huaj. Shtabi BD-s, Forumi Rinor i BD-s Kumanov, organizuan defile në qytet me bicikleta me moton, jo president të njanëshëm. Ata marshuan në vendbanimet shqiptare duke dërguar një mesazh tek elektorati shqiptar për t'i bojkotuar zgjedhjet prezidenciale. Shtabi Komunal i Bashkimit Demokratik për Integrim në bashkëpunim me Forumin Rinor sot në mënyrë simbolike do të bëjë një defile rrugëve të qytetit Kumanovës që ki mesazhi jonë në mënyrë sportive me bicikleta të arrije deri te elektorati jonë dhe opinioni që t'i thojmë jo presidentit një anshëm dhe ditën e dje dhe me thonë me 13 prill Bashkimi Demokratik për Integrim për i gjithë elektorati jonë shqiptar t'i thotë jo presidentit një anshëm. Shtabi Komunal i Bashkimit Demokratik për Integrim bën apel i të i gjithë elektorati jonë, por edhe më gjërë, tek popullata shqiptare që ditën e diel ta shfrytëzojnë për aktivitete tjera, mos dalin në vend votime për të votuar dhe t'i thojnë kategorik në mënyrë shumë të sigurt jo presidentit
njanshëm. Pse do t'i themi jo këtij presidenti që po na imponohet? 24 vjet me radhë, ne shqiptarët jemi përfshirë në procesin e demokratizimit të vendit, me pjesëmarrje aktive në ndërtim dhe zhvillimin e shtetit të Maqedonisë, por asnjëherë nuk arritëm të marrim një nga tre funksionet e para të shtetit. Shtrohet pyetja, kur do të na vi radha ne shqiptarëve që të udhëheqim një prej tre institucioneve të para të shtetit tonë të përbashkët? Ne, Bashkimi Demokratik për Integrim, konsiderojmë se sistemi në demokraci duhet të krijoj dhe ofroj mundësin të gjithve, dhe shqiptarëve, turqve, romve, bosnjakëve dhe të tjerëve që të ndjehen të barabartë. Kërkëtëm dhe ti e pranova që të hikë kësaj gare vetëm një interes shqiptarë, vetëm një interes popullit shqiptarë, që ne me zërëtet faktorizomi edhe t'jemi vendimarës se kush më ndohet kryetarë shtetë. Unë i di kompetenësat e kryetarë shtetë cilat janë, në të janë të definuara me pushtetut, naturisht se kryetarë shtetët nuk e ka pushtet që e ka qeveria, kryeministri, kor po adër të atyre kompetenësave dhe me autoritetin tim mund të bëjmë mjaft për qytetarët, naturisht mund të bëjmë mjaft për shqiptarët, por edhe për të tjerët. Me këtë stil të politikës, me këtë lloj retorike dhe ndarje të njerëzve në tonët dhe tuaj, ne do kthehemi në vitet e 90-ta, kur më shumë dyshojnë në komshiun ton dhe kolegun e saj se sa i beson atij. Maqedonia nuk meriton në vitin 2014 të ketë një retorik politike. Ajo duhet të takoj historisë, harresës, duhet të harrojmë këtë stil politikës dhe të lëm pas nesh, sepse nuk na shpije për para. Shteti qohët për para mbi bazën e solidaritetit mes njerëzve. Nuk thërasim njërën palë t'i kërkojmë e tjetërën t'a izulojmë, ose do shkojmë bashkë për para, ose nuk ka lumturi për askën, deklaroj kandidati LSDM-s për president Stevo Pendarovski para tetovarve. Realizuam shumë reforma, miratuam shumë ligje, atë bëjnë për të mirën e qytetarve, por para se gjithësh për të ri, do vazhdojmë me intensitet të njëjtë, do vazhdojmë të punojmë për të gjithë këtë shtet, do vazhdojmë të punojmë duke u bazuar në nevojt e qytetarve tanë, për këtë shkak qytetarët na besojnë neve, thekson kandidati për koalicion për më të mirë për Maqedoni, i kryesuar nga Vëmë Rodë dëpëmne, Gjorgje Ivanov, brëm në manastir. Dëshiroj të zhvilloj marrëdhënie tona ndërfqinësore pa provokim të mëtejme të një kulture arti, politike, sporti, arsimi, shëndetësi. Megjithatë e din që kjo bazohet në reciprocitet. Problemet që kemi me fqinjet tanë kanë të bëjnë me emrin, popullin, gjuhën, kishën, me një raport të tillë dhe ato të bën absurde. Ndërkohë do luftojmë që të mbrohet emri kushtetues i Republikës Maqedonisë dhe identiteti i qytetarëve të saj. EU dhe NATO janë qëllimet tona përhershme, por jo me çfarë do të çmimi, thekson Zoran Popovski, kandidat për president i Gromit. Nevoja më e madhe është hapja e vendeve të reja të punës, zhvillimi i industrisë, zhvillimi i bujqësisë, blegtorisë, që njerëzit tanë mos shohin të ardhmen duke braktisur vatrat e veta dhe të gjenë qetësi dhe punë diku larg syve të prindve, larg syve të familjeve. Europa është interesuar që ne të jemi pjesë e tërësisë saj. Ky është edhe vullneti i tërësishëm i shqiptarëve të Maqedonisë. Vota korrekte, demokratike, një nga një, rrugë për rrugë, mahal për mahal.
mund thujnë ata ca i fiton për shok. Jo. Ata janë fletë votime, janë fletë të vjedhona, janë fletë të manipuluar. Shashtrisja e madhe e tyre duket ashiqare. Ne do të punojmë bashkërisht që mos shashtrisë njerëzit të cilët deri tani i kanë votuar ata. Nuk do ndodhë asë gjë e rëndë të veruse. S'ndodhë asë uragan. Do të ndodhë vetëm rënja për pushteti bëdrisë. Unë mendoj se të gjithë ju mbani bindjen që e kam unë se ne kemi dëshmu praktikisht situata kur kemi qeverisë në emër të popullit dhe të rinisë se ne ja duam të mirën rinisë, se ne i kemi bërë oferta punësimi, avansimi, se ne kemi qenë gjithmonë me të rritë edhe atëherë kur kemi qenë të kërcënuar, të rezikuar, se ne kur hakun e popullit dhe të rinisë nuk e kemi përvesu. Nuk është e ndeshme që të gënjej që gjithë poplu ynë se në vend ka liri të medjes, kur të gjithë e dim se medjet janë bërë si ato të Afrikës. Nuk është e ndeshme të besot në lirin ku gazetar kemi në paraburgim, po prangosën njerë që nuk mendojnë të njëjtën me pushtetin dhe mbatë nëna pas një arsye, pandë një gjykim dhe një gabim që ka bërë ato. Nuk është e ndeshme miq të nderuar, 8 vite të manipulosh poplin tënd me 8 miliard euro investim me subratarojnë, kriminel të botës së bardhë dhe pastaj të presësh për kraj nga qytetarët. Për këtë arsye dhe njëherë nga Kumanova i bëj ftesë kryeministrit në largim të pranoj duel medial, ka deklaruar LSDM mbrëm në tubim parazgjedhor në Kumanov. Të japim për kraje për 62 ulse në parlamentin e VMRO, DVMNES dhe koalicionit për një maqtonim më të mirë, të mos ketë kushtëzime, të mos kesë ndalesa dhe pengesa, të mos ndodhin kushtëzime rreth programit më të madh dhe cilësuar, prezentuar në këto zgjedhje para jush në maqtoni, program i dëshmuar, jemi ulur, kemi biseduar dhe kemi thënë. As deri më tani, por as më tej nuk do e gënjejmë poplin me premtime të cilët e dim se gjatë 4 viteve nuk mund t'i realizojmë, ne i prezentojnë çka ka për 4 vite më shumë, ato do realizon dhe të tjerët do i lëm për t'i realizuar pas 4 viteve në vim të zgjedhjeve të arshme, deklaroj platforma politike e VMRO DVMNES dhe koalicionit për maqtonim më të mirë të prezentuar para banorve të manastirit Nikola Grevski.